Gjibrili kërkon që t'i hapët dera, apo hyrja. Allah o di se si është ajo, a dera është, a hyrja është, a qka është, kryesore ka kërkuar, në më thonë që t'i mundësohët të hi në qjelin e pa. Mos mendojmë ne se për shembull dielli apo trupat qjellor që i shohëm, se jon ato që jeni do të thonë të cilat i ka vizitu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ato jon të katit të parë, faktikisht jo të katit të parë, po që i takojnë botës, dënjës. Këto flitet do të thonë për gjëra të cilat nuk ka mundësi njeriu për shembull të vizitoj ato. Ja, do të thonë të hi në qiellin e parë, që nuk ka të bëj me trupat qiellor, që i dim ne, këto trupat qiellor i takojnë tokës.